Komisioneri për Zgjerim i Bashkimit Evropian Shtefan Fyle ishte sot në Shkup për dialogun e nivelit të lartë me qeverinë e Maqedonisë për të parë arritjet e këtij vendi në kuadër të përpjekjeve për integrim në Bashkimin Evropian. Komisioneri Fyle tha se Maqedonia ka shënuar përparim të dukshëm. Ai përsëri do të vijë në muajin shtator për të bërë vlerësime, të cilat do të zënë vend në raportin e progresit për Maqedoninë. Nga Shkupi njofton Isak Ramadani. Komisioneri për Zgjerim i Bashkimit Evropian Shtefan Fyle për herë të dytë brenda vitit vjen në Shkup për të vazhduar dialogun e nivelit të lartë që shikohet si një hap drejt fillimit zyrtar të bisedimeve me Shkupin për antarësim në Bashkimin Evropian. Ai dëgjoi zyrtarët qeveritarë në Shkup që referuan mbi arritjet dhe reformat. Zoti Fyle u shpreh me tone pozitive për arritjet e Maqedonisë. Ai vuri në dukje megjithatë nevojën për vazhdimin e përpjekjeve për dekriminalizimin e shpithjes në media dhe për reformat në administratën publike. I feel there is a new dynamism about putting the European agenda to the forefront. Komisioneri Fyle u shpreh i kënaqur që shet një dinamik të re të vendosjes së agjendës evropiane në qendër të debatit, siç tha, edhe përkundër shumë çështjeve të tjera sfiduese. Ai nënvizoi edhe nevojën për zbatimin e udhërrëfyesit të miratuar muajin e kaluar nga qeveria në Shkup. Në takim është diskutuar mbi gjetjen e një balanci midis standardeve profesionale dhe lirisë së shprehjes dhe medias për reformën në ligjin zgjedhor, duke pasur parasysh rekomandimet e OSBE-s dhe ODIR-it për përmirësimin e procesit zgjedhor, është biseduar për masat për forcimin e gjyqësorit dhe reformat në administratën publike, është folur për ekonominë e tregut, është diskutuar dhe për zbatimin e marrëveshjes së orit dhe për marrëdhëniet ndërtnike pas incidenteve të javëve të fundit. Maqedonsko të mutë etnic shkopshtvo. Kryeministri Maqedonas Nikola Gruevski tha se shoqëria shumë etnike e Maqedonisë dhe institucionet e sistemit gjatë 10 vjetëve të zbatimit marrëveshjes së orit provuan se kanë kapacitet që të ballafaqohen me sfida të çdo natyre. Përparimi drejt integrimit e ngulfat hapësirën për agjenda radikale, u shpreh kryeministri Maqedonas. Vlerësimet për arritjet e Maqedonisë do të bëhen sërish në muajin shtator, kur vijon takimi i radhës në kuadër të dialogut me BE-n. Duke komentuar zgjedhjet e djeshme në Serbi, komisioneri Fyle tha se është i kënaqur me rrjedhën e zgjedhjeve dhe me faktin se OSBE-ja mundësoi pjesëmarrjen e qytetarëve të Serbisë, të cilët jetojnë në Kosovë, që të votojnë për zgjedhjet presidenciale dhe parlamentare. Ai pret nga Beogradi një qeveri e cila do të punojë në agjendën e reformave dhe do të punojë me Komisionin Evropian dhe me vendet anëtare në mënyrë që Serbia të afrohet drejt Bashkimit Evropian. Përsëri në Amerikës nga Shkupi, Isak Ramadani.